Kampioni i korrupsionit Ilir Beqa po vazhdon fushatën e tij të spastrimit të infermierëve dhe personelit shëndetësor në rrethe, duke larguar nga puna 10 profesionistë që kanë jetë në shërbim të popullatës, thjesht e vetëm për të nxjerrë paratë që i duhet të ndaj për koncesionet qindra milion eurosh për miqtë e tij dhe të Edi Ramës. Nuk ka asnjë studim për shkurtimin e personelit mjekësor dhe jo mjekësor, asnjë referencë apo analizë, aq më tepër konsultim. Këto shkurtime bëhen pa transparencë dhe në mënyrë tinzare. 10 infermierë personel të hedhur në rrugë nga Veriu në jug. Fshesa Beqaj, që ka vetëm një interes, sigurimin e parave për biznesin e tij dhe të Ramës në shëndetësi, jo vetëm po shkakton dramë sociale tek profesionistët që flaken në rrugë dhe tek familjarët e tyre, por po degradon më tej gjendjen e spitaleve, duke bërë të pamundur ofrimin e shërbimit sa më cilësor në këto vende.